E të pira jo pëjo më shëgëmi të kalëzue. O, të shka mira. Pëvëllo më kare bomi më kaqë kyç. Shka? Më kare bomi. A, të pas kaqë kyç. Pëvëllo, hëm kaqë kyç. Qështë të kam shu kështë të karata? Jo, pëvëllo, hëtë më kam shu, po më thë thë pëse thë kepi, më kepi thë alkoholin. A të rejë thë të bëndëma? Jo, bërë thë, si ali ka soj që bërë mu ta për thë kompozda me morë thë, me morë thë infuzione thë të thë më kepi thë kretë alkoholin. A, pëvëllo, mirë të pas ka bu? Mirë më ka bu. Ka zëm qësh të rëk? A ke bërë erë filma me Brëslin. Me kën? Brëslin. Me Brëslin? Po te? Ju! Ma mirë që se ke po se s'ko lidhja me Brëslin se ke i ko flekët e gota jo. Pa një të hetë ka zëm shukë rëk? Me Çaknërisin e ke po? Po! Ja ke po leshin Çaknërisit në gjëks. Po! E që ashtu i ko flekët momi jem. E tani, si Çaknërisit të rëja? Jo bre së të rëja si Çaknërisit. Pa hajde mu tash Ka dol, ka dol, mës më nëzirë zonit me fit, nëzirë me diafro, qësh nga ka pësu pësusja mëzikës? Pësusja mëzikës, një pësusja kena krejt? Po dhe pësusja mëzikës ka thonë që pësusja dhe qajo! Haa! O, ka thonë që e nëzirë! Leti qësh ka pësu më nëzirë pësusja, pa ka zëmë qësh ka rej momi! Momi asë e shë duke nejtër të spirë, kur ma bënë tha, ga ditën por a këthem! Ti shka bune? Kur gjë veç, kom nejt ga ditën. Edhe na të bëbete s'këpdit ku gjove që kur e kompon në shënjesër tem dyrën e momit kur ka kapluar foqën ti me të tërë. Ka kapluar? Ka kapluar të pirë. Ke? Po interesant. A, tragjike. Tragjike është ka përfënduar. Se? Se s'mujti më brëk. E që është në fotë? Pa s'mujti, une pa t'kazën ku ba të rëzidja jo. Ku të rëzidja? E tarish ka poni pështëva. Po pështëva a momit, ma ka gjitë për flëgve di herë që është të pire të mgasilë. Ka dalë mësë silë dhe se për të mirën metë. Që për mirën metë. E, të mka kopë. Edhe ti ngrehe flëgta. Jo, mëre veç kryrë, kështu bali bojke dhe ke ë, dhe ke qështu ka po dhe ke frizuna. Po ti atë reja që të buni. Atë reja, s'pë duke që ki maltretima, maltretim, psi Edhe da të më bete kër ka ko për zilifi si pësusja kujtua që na ko pa që nam shën për tabile që thujt vëlloj mi ka zu drejtuar të qatë mi punë për qatë habu me drejtuar se drejtuari Lje se e dino nam pësusja të rrë E qasi Po tani Tha ërë dun tha ërë vlodi janë tha tuk rritë tha shëm për zilif Po O si të më ka ko për zilive që shtu e qatër për ime ma ka ngrej zilifin të nalë A dhim ti Jo sa e ma bëj ka për dhem Po qaj të ishë ti Si ja bëj shapo e më shëke Si ja bëj shapo e më shëke Jo pas ka qkyës dhe Ka jo ka qkyës që ku fërë fërë të fanzin dinamike sot Vet ke heq Po e tëri Tëri na të më bitë kër ma ka bo tha ku dun thash hë me i mën thash ka bo Aha E dhe kër ma ka bo tha qak i tha syt majt Qaj të ti Thash vëllohi thash Mën thash me kur gjë thash me di e skam Edhe a kështë pos nësën Jo s'ke shapos po ma boni mu me si që atë përni metu m'ka rëk Shëplok synit Dëng, dëng Jetër dzona për të nga të mëmete kër ka orë bobi Ka orë bobi? Pa E ka rri momin E ka rri ha bobin Pse shobu? Erdë bobi E të orë bobi kër Ja ka basoj tha Pse tha për rejtha njollin Kër ka bo momi tha Shka tha momi? Tha vetë ti tha e ke pësu tha Dhe si pasu e jutja tha është ta duke vujtur tha denimin Edhe ti shka punë Da të mëmete o dhe veqë ullja kryt Edhe Bobi të qartë Ha ha E ti drejtuat momit Ha ha E ta kop momin për dyre Ha E ta shtin dhëm Ha Edhe mu ma boni tha dil tha jashta më si shësit Lebre Vëllu hi që shtu ka bo vaki Lebre më su ka zëmok se sane Vëllu i dash ka zëtash po që kjo ke Haj bojo Bojo e Vesh më skabe tjeri me qo hollët për kërkët